Dhëndri Josefina Topalli tregon për her të parë fytyrën e djalit të ti. Vajza ishte futete si Josefina Topalli u bënën vetëm pak muaj më parë. Dhëndri shkrye parlamentare si Josefina Topalli, Angelin Sereqi ka zgjedhur të uroj krishtlindjet përmes një fotoje familjare, pjesë e së cilës është edhe djali i tij Nikola. Për her të parë, çifti Angelin Sereqi dhe Megi Topalli kanë vendosur të tregojnë fytyrën e të voglit të tyre, ndërsa si për saj kanë shkruar dhe urimin për krishtlindjet. Gëzuar dhe për shumë vjet këshnellat, ka shkruar dhëndri Josefina Topallit në Instagram.